Kjo është shumë e vërtet. Ne përveç këti konceptit që lidhet me mënyrat, mekanizmat e riportëritjes hapsirave qytetare, pjesë të rëndësishme të konceptit është edhe mënyra e paraqitjes, duke qenë se i qëndrojmë besnik idesë që mediumi është dhe mesazhi, mënyra e paraqitjes së saj ose së ti influencon dhe krijon një perspektivë të re. Ne në këtë pavion kemi bërë, si të thuash, dhe një rrugëtim të shkurtër kronologjik të zhvillimit të mjeteve që ne si arkitekt përdorim, kompjuterike, duke filluar nga kompjuteri si një makinë llogaritse, po themi, në një medium që është për të dizenjuar. Me zhvillimin e mëtejshëm të teknologjisë kemi arritur që ta përdorim si një medium rrëfimi dhe në fund arrim në një perspektivë gjithmonë e më gjithpërfshirëse, siç është hapësira VR apo një model interaktiv. Dhe të gjithë këtë rrugëtim mundohemi ta shfaqim në pavion, i cili për fat këtë vit kemi një hapësirë sa dy fishi hapësirës që kemi pasur më parë, që do të thotë gjithashtu dhe më shumë përgjegjësi dhe një qasje më hapsinore drejt pavionit. Në këtë mënyrë ne e konsiderojmë pavionin si një hapësirë me elemente performuese, si që janë qarkullimi, ndryshimi, evolimi materialitetit, ndryshimi, zhvillimi dinamik i pavionit është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Dhe në këtë mënyrë bëhet jo vetëm një kontejner, një e-mbajtëse për të shfaqur këtë kontent digital, por gjithashtu bëhet vetë pjesë, krijon karakterin e vetë dhe zhvillohet në mënyrë dinamike gjatë gjithë 6 mujorit që është që zhvillohet Bienalja.